Për shëndetje, tema që do të trajtojmë sot është nga burojnë të drejta dhe liri themelore të njëriut dhe ledhja midis të drejtave dhe përgjegjësive. Në mësimet e kaluara, kemi mësuar se të drejtat e njëriut janë parime morale të cilat nëse garantohen nga kushtetuta, atëre ju japin mundësi njerëzve të jetojnë të lirë dhe të realizuar. Në kohët e hershme kemi thënë që sklevrit nuk ishin asnjë lloj të drejte, por kundrazi ata trajtoheshin në mënyrë çnjerëzore. Të respektosh të drejtat e njeriut do të thotë të respektosh tek ai që njeh njerëzore. Si kuptoni këtë thënie? Të drejtat e njeriut i kanë rënjët te krijimi i vetë njeriut. Për të njohur dhe për të mbrojtur të drejtat e njeriut, janë marrë masa, janë realizuar shumë lëvizje, paqësore dhe jo paqësore, deri tek luftrat. Përsa i përket dokumenteve të para, të cilat janë krijuar për të mbrojtur të drejtat e njeriut, janë Karta Magna, vite 1215, ose Karta e Madhe e Lirive, e krijuar në Angli, kemi më pas në shekullin e 18, Deklaratën e Pavarësisë në SBA, apo dhe Deklaratën për të drejtat e njeriut në Francë. Pas dy luftrave botërore, shtetet e pan se dëmtimet ishin të mëdha në njerëz, por dhe dëmtime dhe shkatërime të shumë shteteve. Dhe për këtë arsye, kryetarët e disa shteteve menduan se duke krijuar një dokument i cili do të mbronte të drejtat e njeriut, kështu ata do të parandalonin një luftë tjetër botërore. Pra do të parandalonin në këtë formë dëmet që do të sillte një luftë tjetër. Për këtë arsye u krijua Deklarata Universale e të drejtave të njeriut. Por çfarë thuhet në hyrjen e saj? Njohja e dinjitetit të lindur dhe njohja e të drejtave dhe lirive themelore të njeriut të barabarta dhe të patjetërsueshme përbën thelbin e liris, drejtësis dhe paqes në botë. Të drejtat e njeriut dhe të gjitha përpjekjet për t'i mbrojtur dhe zbatuar këto të drejta vim pikërisht nga vetë thelbi i të qenit njeri. Duke gëzuar të drejta dhe lirit tona, çfarë mund të bëjmë ne? Ne mund të zhvillohemi, ne mund të jetojmë dhe bashkëjetojmë në paqe me njëri tjetrin. Gjithashtu, ne mund të përdorim aftësinë, inteligjencën dhe të plotësojmë kërkesat dhe nevojat që ne kemi. Zbatimi i të drejtave të njeriut është jo vetëm në interes të personit, në interesin ton, por është në interes të të gjithë shoqërisë, është në interes të sistemit. Nëse në një shtet respektojnë të drejtat e njeriut, atëre mund të themi që në këtë shtet funksionon shumë mirë demokracia. Pra, kemi një sistem demokratik. Të drejtat e njeriut nuk funksionojnë pa përgjegjësit. Për balë çdo të drejte kemi thënë, kemi dhe përgjegjësim përkatëse. Dhe për të mbrojtur çdo e drejtë mbart në vetvete përgjegjësinë e saj. Përgjegjësitë burojnë nga vetë të drejtat. Çdo qytetar përveç të drejtave ka dhe përgjegjësitë që burojnë nga këto të drejta. Marrim disa shembuj. Ne si qytetar që kemi mbushur moshën 18 vjeç kemi të drejtë të votojmë, por e drejta e votës është ndërkohë dhe një detyrë apo përgjegjësi qytetare. E drejta e privatësisë shoqërohet dhe me përgjegjësinë për të ruajtur privatësinë e tjetrit, për të mos marrë gjërat e tij personale apo për të mos hapur ditarin. E drejta e punës, na jep në përgjegjësinë për të respektuar dhe tjetrin në punën që po bën. Apo e drejta për të argëtuar shoqërohet me përgjegjësinë për të respektuar të drejtën e tjetrit për të argëtuar, për të pranuar dhe tjetrin. Detyrë shtëpia. Plotësoni tabelën me të drejtat dhe përgjegjësitë përkatëse që burojnë nga këto të drejta. Për shembull, kemi të drejtën e fjalës, kemi të drejtën e arsimit, por nga ana tjetër kemi dhe përgjegjësinë e respektimit të të drejtës apo mendimit dhe shprehjes së lirë të tjetrit. Jam shumë e sigurt që ju do i plotësoni dhe do shtoni më tepër të drejta dhe përballë tyre përgjegjësitë përkatëse. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit.